Mim Roma, mirë se po të në edicionin e radhës të Prishtina Talks, këti salonin cilin ka shumë i safer cilë vim për profileve të ndryshme, po diskutojmë për tema temat ndryshme, sonte kemi tani tema të cilat na për, na shqetëson uh, në përditshmërinë tonë. Së shpeshë disa tema janë më tepër kështu që lidhen uh, me aspektin më shumë teorik. Kjo është edhe teorike edhe praktike. E sonte kemi me fol për uh, për mikrofinancat, uh, kemi më fol për për sistemin financiar, në cilin po besoj që kemi me, me përfituar shumë uh, uh, në ato çështje na i planifikojmë, mendojmë investimet, e krejt pako ja komplet. Me neve sonë të nga kanë deru në, në, në këtë salon është eksperti mikrofinancave, Armen Sahiti, uh, i cili e ka një bagaj 25 vjeqar në këtë në këtë lëmi, e sonë tema specifike o mikrofinansat, shërbimet dhe kontributi në ekonomi. Uh, Armend, mirë se kjarë, po drejtona kështu ne, mund pak me bu ma, ma shëqnesht, e po shpresoj që kena me përfituar, fakt nuk po dyshoj që kena me përfituar shumë. E në pjesën e dytë e kena edhe uh, kët interaktivitetin edhe diskutimin e përbashkët që kena me bë. Ë uh, mirë se ardhi, po dëshiroj edhe një herë. E po besoj që na kena me përfituar shumë e besa dhe mi implementu ato të cilat këna mi më susonte. Pa Mirë më ratë gjithë dhe. E, sot, si që cekëm edhe më herët, kërësisht në qëka do të koncentrohemi në temën e sotit, përshka këse tema saj përket bankimit islam, apo sistemit financiar islam, është i gjonë, është një spektër me të cilin me ndoj që ndështë ta në vynë jo një, jo dy ligjerata, po me, me vërtet, e, dhe, të vërtit dikon bitë rrëdhetu se më shumë, edhe është fjala, dhe thonë, me spegu vetëm pjesë të bazike të cilat i ka vetë sistemi financiar islam. Por së do t'jim pak ma specifik, për shkak se jemi në Kosovë edhe neve në intereson paka shumë që uh, ka punot ose cilat janë aktivitetet e sistemi financiar islam në Kosovë, uh, cilat janë mundësit, që si funksionan, që farë forme funksionan, e kështu me radhë. Në gjatë prezentimit do të shojmë disa në njërë generale të spekume, mirë po, e, saj përket anë specifiko, ose për gjithë pikë të cilën jo e hasni, e, dhe një të interesum me pa, ose ma konkretisht me thonë me, me pas një njohëri matë mirë, e, na jemi këto, ju mundi me bo një, një pytje në Kjo është ma shumë e tipit interaktiv, kështë që unë ndoshta jo i ndoshta ju bëjnë ajë pytje, edhe pse nuk dini përgjigjen, përgjigja gjithmonë është shfas një dje. Pavarësisht, aja qëllon, apo sja qëllon, gjithmonë ajo pse ja qëllon, nuk do me thonë që është dje, po edhe pse sja qëllon, prapë se prapë mund me ndoj që është një dje, në të cilën, në të cilën vesh lypet pak, si me thonë, ndoshta me orientu, me orientu, ka rruga pak ma e drejtë. Tash më kisha fillu bashk me, me një pytje konkrete, përshka këse jo me siguri në, në Kosovë keni ndërgju bankat, kredit, kredit me kamat të but, e kështë të mëradhë, e kështë të mëradhë, po do shta keni ndërgju pak për njësa institucione mikrofinanciare të cilat punojnë, po këtu është edhe një termin tjetër që cila përdorët e ato janë institucionet jo bankare. Tash do me thonë, e, shumica njerëzve mund të thonë, ok, por dedikon e njëjtë, por jo, aktiviteti edhe spektri i po ne, produktet ose ose shërbimet të cilat i ofrojnë bankat, të institucionit jo bankare, edhe mikrofinancat janë të ndryshme. Pastaj bes, mrena vet institucione mikrofinanciare janë dy entitete për të cilat e, gjatë themelimit ose gjatë viteve të 2000-ta kur natkohë ska qenë as legislacioni i Kosovës, po ka qenë me, uh, me legislacion të me thonë të komëve ose misionit të mikët në atë kohë, do thonë, ka pas të ndryshime, ose me qytë kështët uh, ndryshime të ligjeve, dhe nëse zgabaj është dikon në 2012-ën, kur kanë fidu edhe reguloret të cilës një konë pak ma specifike saj për këtë bankave, institucioneve jo bankare dhe institucioneve mikrofinanciare. Mirë po, gjatë temës do të spjegojmë. Pyqen e pa po që e kësha bua dhe që i kësha pas po qef me ditën pa me nëj paka shumë që farë vizioni keni, është me në tregu a kini ndo një një hëri që ka në nënkupton për juve mikrofinansë, a me një fjallë shumë shkurt, që ka mërmendja, po ne fjallë e mikropedi që është e vogële dhe kretë po, ditë, po shumë që ka në nënkupton faktën mikrofinansë për juve, që ka që kini ju si ide që mundët me qenë termi mikrofinansë. Beba bankës. Beba bankës. Këtë në vjetë. Këtë në kredi të të të. Okej. Okay. Po. Oh, oh, oh. Në institucion financiar, që e përën disa shkërdimi financiarë, të dëvogli që ka një budget, nëse një portfolio më të vogli të asu me, me bankë. Po. Bon. Bon. Ash, e kemi, dhe më thonë, pytin, e, që e bona edhe më heret edhe, po në e është paka shumë e, një loj e përgjigjës, por normal që kemi me elaboru pak ma, ma gjënsisht, saj përket vetë mikrofinancës edhe që është i ka do të thëtë në vendin tonë. Pra mikrofinancë, e thjesht, e thonën është ofri, i, i ofrim ose ju ofran shërbime të vartëve ose në këtë rast persona ose dedikume për mi ofru individve ose organizatave të cilat nuk janë me budget apo me portfolio të mirë financiare. Këtë tras tash dikush mundet me, me, me zgju një pytje dhe me thonë, po një institucionet mikrofinanciare të në Kosovë uh, ofrojnë uh, vlera të cilat nuk janë astë vogla, pas nuk janë shumë të majnë. me thonë të është janë mesatare, mirë po të këni në Kosovë uh, e dim që edhe vetë vlera, ose me qujtë në kështu tash të, të, të bërit biznis, uh, nuk mundet mu bo si kur edhe në vendet e tjera. Pra kjo është një termë, që ka të bëj me, me institucionet mikrofinanciare islame në krejt botën. Pra mikrofinancat janë të kryume për me indihmu njëzve të cilet kanë të hyra matë vogla, apo dhe institucionet ose bizneset të cilat janë bizneset të vogla, eventualisht në disa vende edhe, e mujnë me sinë dhe bizneset profilive të mesme. E, në këtë rast, pra, me mikrofinanca në kuptën, në frimin e shërbimit barfra, edhe mesatarja e transakcioneve është e vogël ose e mesme. E kom zjedhë kët Fjall me thonë që është mesatarja për shkak se uh, ka institucione mikrofinanciare në këtë rast të cilat ofrujnë edhe vlera pakmat më dhaja, sisa uh, vlera të cilat nënkuptuin vlerën e vogël të financimit. Pra dalimi mes uh, bankës edhe institucionit jo bankarë është për shkak se të dhe shërbimit bankat të cilat jo ofrujnë, dhe thëtë nuk jenë të njëta me institucionet ju bankari. Institucionet ju bankari janë shumë atë kufizume. Këtë rast, institucionet ju bankari nuk kanë të drejt me marë depozita si për që shmarin bankat. Edhe ajo edhe se cila është për regulores ose regulativit në Kosovë, është një vlerë shumë muj me qytë simbolike në raport me fundet që i kanë. Andaj mune me thonë kështë njërë gjenerale institucionit ju bankare dhe institucionit mikrofinanciare nuk kanë të drejt me marë uh, depozita. Pastaj, ka edhe shërbimet të tjera, në të cilat ata kanë uh, kufizime në raport për shembol me institucionit financiare të cilat bëjnë leasing ose qiradhanje. Mirë pa dha, jo, shuhot në formën kreditore, nuk është leasing dhe më thonë, klasik. Uh, Te institucionet jo bankare ka dalim mes institucionet jo bankare dhe institucioneve mikrofinanciare të është. Institucionet jo bankare e kanë qatë mundësi që me lëshu vlera për kredi, ose me financu kredi në vlera matë mdoja, shumë matë mdoja se sa institucionet mikrofinanciare. Pra në këtë rast, nëse mune me folë një një shumë e cila është, e cila është edhe pranushme, të ke institucionet tona, është dykon 25.000 euro, vlera maksimale të cilin e ofran një institucion e, mikrofinanciar, dërsa institucionet, e, institucionet jo bankare kanë të drejt me ofru edhe vlera shumë më të mëdaja për kredi. Ta shdalimin mes institucionet mikrofinanciare, e, janë dy loje të institucionet mikrofinanciare, institucionet mikrofinanciare OECE OH dhe institucionet mikrofinanciare biznesore. Institucionet mikrofinanciare OECE, OH janë themelu në vitet e më hershme që thash kërë ka qenë në atë kohë ka qenë misioni i, un, i unimikët, dhe të të ikonve të bashkume unimikët. Dhe në atë kohë ka qenë e lejume që një ojë të hapet me aktivitet të institucionit mikrofinanciare. Institucionit mikrofinanciare, ojë që janë shumë atë kofizume në raport me institucionit mikrofinanciare të cilat janë biznesore. Tash nuk, nuk përdu me hinë detale cilat janë raportet ose format qysh raportojnë, Uh, për shkak që uh, ndoshta nuk është mirë me fojtashë në njërë përse cilin uh, lëj të, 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 të biznesit mirë po, egzistën një farë uh, dalimi, unë e thash uh, është instituciones mikrofinanciare uh, o e që janë shumë atë kufizimu se të gjitha uh, të tjerat edhe misioni instituciones mikrofinanciare o që është tjetër në raport me, me, me instituciones mikrofinanciare në këtë rast biznisore, për shkak që uh, ajo ka ma shumë qëllimin e krimit të profitit ndërsa të institucionet mikrofinanciare, Ose që e, kanë edhe një, një qëdëm tjetër, a e qëdëm është ndihmesa e bizneseve të voglët mesme, po edhe e, individve, ose e, kategorive të ndryshme njerëzore, një, ose të njerëzve të cilët kanë nëse mui me thonë të ardhërat të ndryshme financiarë në shpi, ose në institucionin ku punojnë, për shumë në këtë rast në qëftë se është biznes i vogël. Shërbime që ofronë organizatëve profitabile dhe jo profitabile, dy kështë ashtë mund me pytë, me thonë, pëse, oke, okay, organizatë profitabile i financëni, po që ka të thëtë financimi një organizatë jo profitabile. Mëndët me qenën që një institucion biznesor, apo një institucion pjetër, si me qëjtën OHC, është një institucion i cili për shembull është jo profitabil, ajo krijon të hyra, me pa ato të hyra i ka për qëllim të shpërndarjes sa më shumë edhe të në rast të institucion të njerëzit të tjerë ose të njerëzit nevojtar në këtë rast. Me marr si shembull konkret praktikë që më më precis është për shembull institucioni jonë është institucion mikrofinanciar me status e ka, do të them, është institucion OEC ose organizatë qeveritare të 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 nuk është biznesuare, po është organizuar të qeveritare. në këtë rast, stati ka të drejt me marë kredi, dhe në këtë rast, institucioni jonë nuk është profitabil. Pra që atë profit të cilë e gjeneran, ose shpenzim administrativ që quhet, që e gjeneran, ato e shpëndan edhe e, e vazhden, i vazhdon aktivitetet ose e ka qëllimin për mi shpënda sa më shumë ato mjete tek edhe të njëzit të cilët nuk kanë qasje në banka. Përshka këse e dim që njëzit të cilët duhet muj me marë kredi në banka, duhet me pas një një konto pak ma tjetër, duhet me pas një qarkollim financiar të ndryshe, kështu me radhë, kështu me radhë, pra ju të gjithë njëzit mujnë me pas qasje qasje në banka, përshkak që rëzik shmeris të cilën, pra banka nuk dënë me, me ndërmarë me disa njës të cilët për përshemë dënë me, me njës një biznis dhe nuk ka të hyra uh, stabile. E kështu me radhë, mirë, po për, për këtë arsye jënë institucionet mikrofinanciare të cilat jenë të dedikume për, për, për krahin e këtyne lojeve, lojeve të njerëzve ose bizniseve. Edhe këtu e përmenem edhe shërbime që ju ofronë individve, përshkak se kredit të cilat ju ofronë individve nuk ka nevoj me bo një ekspertisë shumë të madhe financiare të një person që farë ka prej ka ti mere kështu më radhë kështu më radhë, por mundet me qenë një individ i cili mund me ose dëshiran me bo një biznis. Dhe në këtë rast na e përkrahim, ose do më të institucionet që janë në këtë vend, e përkrahim një, e, i thënë, biznis i ri, e, i cili ka në aspektin tash financiarës, se kur flasin të likviditit, e kështu me radhë, ka një rezikë shmëri jeshtë zakonisht madhe, mirë po e, në ndërkohë kemi me folë ma, ma vonë edhe për storit të suksesit që ka njës të cilët kanë fillu me kështu dojtë kredive, edhe sot janë kompani me të vërtit shumë sukceshme. Une me emra nuk do t'i përmenë cilat e do kompani, po mui me përmenë formatin nëse qëka qëka punojnë paka shumë, qëfar drejtimi kanë si, si kompani. Në këtë rast do të flasim edhe për mikrofinancat, ose mikrofinancat islame, në qëka bazohet, ose... Do thot, në këtë rast duhet më utregu që ajë dalimin mes institucioneve mikrofinanciare islame dhe institucioneve mikrofinanciare konvencionale. Këtë rast institucionet mikrofinanciare islame i kanë katër burime, edhe pse egzistuene edhe burime të tjera, por nuk do ashta mos gjenu, egzistuene dhe burime të tjera, të cilat mirën parasysh, por në vendimarje, kërësisht janë katër burimet në të, cilat, në të cilat bazohet një institucion mikrofinanciar islam, dhe ajo është Kurani, syneti, analizia ose kjasi dhe gjmaja, apo konsensusi thon, i, i djetarve në këtë rast në raport me një produkt. Pra, para se më plasu një produkt i cili nuk njëhet, ose në këtë rast, para se me u plasu të gjitha këtu produkti, që sët jënë në gamën e një institucioni mikrofinanciar, spari kanë duhet me kalu në për kretë këtë këtë uh, shëshitje të, nëse mu i me qujtë, argumenteve, a lejot apo së duke u bazu në Koran, synet, në analizije edhe në konsensus, dhe pastaj është plasu si produkt, përshkak se uh, njezit të cilet uh, kanë edhe tardur, uh, mira, të ardura, të mira, ju të gjithë uh, marin ose kanë dëshirë me marë uh, kredi për aspektin fetar ose besimit tyre, me marrë kredi në nëndënje bank konvencionalisë në institucion mikrofi, mikrofinansior konvencional. Pra, janë disa njësë të cilët janë të orientu për shkak besimit tine me marrë kredi në institucionit mikrofinansior islame. Dhe në këtë rast, ajo që ka i, i mundon mas shumë, të jo është munkja. A ka mështetje aj produktit që lënësot ose emmer, a ka mështetje në këto burime pra për me, e, për me e, plasu një produkt, nuk, nuk, nuk më bëhet vetëm të matja e tregut e, sa mundet me u ofru, sa është e, i realizushëm, në format që shë mundet më ekzekutu, po miret edhe së dhe thot shtetja në ligjin aktual të Kosovës, por është edhe një ekstra, ekstra pun të cilët si e bojnë këto institucione, ajo është dhe me thonë edhe më shtetja në aspektin shëriatik apo gjurisprudincës islame. Pra, ajë produkt, ajë përmbush edhe që ato kushte për të cilat duhet me i pas një, një produkt. Ta shën këtë rast, ka institucionit të cilat i përcaktojnë këto standarde, po ato janë kërësisht institucionit të cilat punojnë për me po standardizimin e këtyne produkte, po nuk janë që mujnë me të obdigu se obligimi bohët për vetëm për bankave qëndrore të vendeve. Dhe, pra, banka qëndrore janë institucionet të cilat e përcaktojnë diçka që është obligativa, po nuk është obligative të kërë institucion. Në këtë rast, këto burimet të cilat mirën për parasim me plasu një produkt, përveç që duhet me marë lejen për i bankës për një produkt të ri, pra na e bojmë edhe një e, ekstra nëse mund me qujtë një, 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 një shërshitje të, të, të produktit a i prethënë dhe krejtë kushtet të cilat, të cilat jemi të thirën me, me ju përmbajt. Këtë rast, janë edhe principet e operimit të mikrofinancave islame, apo, do më thënë, cilat janë në këtë rast principet në të cilat e, institucionet mikrofinanciare islame duhet me ju përmbajt. Pra ndalimi i interesit, na kemi ndërgju disa herë që kamata është ndalume, nuk bënë me me marrë kamat, mirë, po e, trajtimi apo me qyt madrejt, ma qka është ajo që e krija, e bën një punë me kamat, ose një produkt me kamat apo jo, nuk është nuk është që është diskutu aqë, dhe na mune me diskutu këtë punën e kamatës, se do të përmeni një pikë, është në slajtet e ma vëndshme është një pikë në të cilën tregon regonë sakt pëse është një produkt me kamat apo nuk është me kamot. Nuk është e thonën me shkryjt tash në tekst ose në kontrat, kjo produkt nuk përmban kamat, nuk mjaftan ajo, po duhet me të vërtet ajo me i pas elementit për të cilat nuk e qojnë ato në deri në kamatat produkt. Pra mundet me qenë edhe një shqit bleri e thjesht të cilin e bojnë trektar të sët, dhe mundet me përmbajtë në veti kamat. Ose mundet me lidh një kontrat e cila i përmban dy kontrata, dhe në këtë rast, do në thonë, si bankimit islam, është me veprim ose aktivitet jo lezitim dhe në këtë rast është indalum. Pra partneriteti që shë bohet, që shë një produkt, ose cilë është produkt i cili mundet me qenë komplet në soazat të halalit, mirë po kur plasohet, e hu të hapin edhe del në proces, i cili proces e shpinë në diska në këtë rast që mundet me qenë në në kamat, apo mundet me qenë edhe kontratë e cila është kontratë paka shumë spekulative, me, me dy ansi ose me dy kuptime. Do të me qeni nën, i cilë është i dy anshëm, ose me dy kuptime, dhe në këtë rast, në këtë rast, e, burimet, në bazuar në burimet që i përmena dhe maheret, e, kusht është që në kontratë duhet me pas qartësi. Në gjdo nën edhe në gjdo pjesë të cilën i përket dy palve, në partneritet ose në shqitë blerje, duhet me qenë e qartë edhe duhet më ditë për e këtë rast. A i qelëshon kontratën dhe personi i cili i cili e pranan atë kontratë për me për me ekzekutu një shqibderja apo një, një, një partneritet. Në këtë rast, është pika dytë që do është me përmen dhe kjo është ndarja rezikot. A bja u kësha po një pytje për mënyrë më që mu më kom pak ma e, aktiv. E, për shemë ndarja rezikot. Në anglisht, e ka një PL, edhe ta shkojnë një në tretë përmeni masandej, po e vish PL, është njëhet në, në, në anglisht, dërsa une, po e thëmë në Shqipë, është ndarja rizikut. Që ka ja jo mërmendi, ose që ka nënkupton në për shkëmbët në qëpëtë se një person dënë dën me him partneritet, që ka nënkupton në kjo fjodë në partneritet në dy personave, pra ndarja e rizikut a kini na ide, që ka do me thonë dy persona, të cilët, të cilët për shambull, doj me bo një partneritet, dhe ju thuhet, ju duni një me ndo rëzikon. Kur na? Po, nëse përderi sa ta partneritet fitojnë dy të bashkë, duhet me pranu që edhe dy nëse mundin dy të me pranu po. në mundi Po, pra në anglisht, quhet PLC, është, do profit and loss sharing të dhënë fitimi edhe humbja e, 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 e shpëndarë, ose e përbashtë, këtë rast është e dy anshme, të më thënë dy partnerët. Në qëftët se nuk existon këj element në kontrat, ajo kontrat nuk është valide. Unë e gjithë momë, kur po flasë, po thirëna në aspektin e, islam, ose në këtë rast është bankimit islam, ose financave islam. Nuk jënë të folë në anën konvencionalë, unë e vetëm pak në fjedime për menën, dërsa ta shkrej që ka po flasë, është ose jemi të ufolë për institucionet mikrofinanciare islame, po edhe sistemin në përgjësise, sistemi me islam, e, sistemi islam financiar funksionon bëjqë këto parime. Vetëm se normal, bankat, qështë ashtë dhe më heret, gomen e produkteve kanë shumë ma zion, edhe kanë sfida më të maja, ndërsa institucionet mikrofinanciare janë pak më ma, ma të relaxume saj për këta saj pike. E, këtë rast është zhvillimi i shësërisë, pra Misioni, misioni institucioneve mikrofinanciare është mu ky, pra zhvillimin e shësërisë, në këtë rast, kredit të cilat japin prej disa institucioneve të cilat janë, ajde të thamë, kredi ma të maja. Lypin garancione ma shumë, lypin një qarkodim bankar ma shumë, dhe shumica e njëzve, si do mos për shembo në, në venet të cilat janë ajde më së thamë Kosova, ishtë në disa vende për të cilat nuk e ka një ekonomi shumë zhvillume, e, ju shfaqë problem. Përshkak se nuk ka infrastruktur mas pari të mbaqës e kontabilitetit, a i biznis. Edhe në qëftës a duhet mi ofru bankës, a i duhet mi ofru bankës edhe me letra zyrtare. Këtë rast duhet mi ofru e, qarkullimin e, që e ka për 6 mujorë, minimum. Dhe shumica e njerëzve, në disa vene për të cilat janë me ekonomi të mesme nuk kanë mundësi me ofru këto. Institucionit mikrofinanciare mu, mu, për këtë pun janë të kryume, do në në mi ndihmu këty një lojt njëzve, të cilat kanë ekonomi familjare, për shemë një blektor, që ka mundë taj me ofru për, për dokumenteve zërtare, ose një bujk, për institucionit mikrofinanciare janë dedikume për mi ndihmu këti këtyre kategorive të njëzve. Pra zhvillimin e tyre në bujësi, në blektori e kështu më ratë. Zhvillimi i me etapa. Në këtë rast, në qëftë të se ofruhet një kredi e cila, se zakonisht ta i thojnë edhe risk mitigation ose, ose zbutja e rezikut. Normal që ti ku shka me një fshatë edhe ofruhet një blektorit ose një bujkut, ti nuk e një mas pari, nuk e një si personalitet, adin tash mështë hi me, me, me tregu që shë bot analizës e vlerësimi i personit, mirë po, atë person ti nuk mund është me ditë kush është. Aspektin uh, flasë tash si rikëthys i mirë. A është i mirë apo së është i mirë. Dhe në këtë rast ti ashtë një kredi në të cilën ti e bën një test që aj është në gjendje me këthy apo nuk është në gjendje me këthy këtë kredi. Dhe ti shkon në për etapa dhe tu ke shku në për etapa dhe zhvillan këtë, këtë fermer ose blektorë në pavarësisht. Për shkak pse përmend apo është blegtërinë edhe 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 bujqësinë, është se janë dy sektor e, për të cilët në ko në ka një ko kanë qenë institucionet mikrofinanciare shumë skeptike në raport me financimin ose për krahin e këtyre. Mu për shkak të hyrave të cilat nuk i kanë ose nuk mund mi deklaruar ose nuk mund mi dëshmuar, jo që s'kan, po nuk mund me i dëshmu. Për shkak se është një çish me fon ekonomin e ashta, së po thëmë tash, mësë thëmë jo formali, së në mund me, me ndodhë që asë me t'inglu që është pak e ronë, po është pa lehtë, dhe më nuk, nuk mundet me, me, me dëshmu aktivitetin që e bon për të cilin, a i gjithës si ka, e, ka po në fitim, ka pun, e kështu me ratë. Këtë rast folja dhe për ndalimin e sjeles si spekulative, edhe kontrata qartë, të në dy pika për të cilat të lidhet njëra me tjetërën, përshkak se në kontratat spekulative mundet me u shkrujt për shambull, njeri do në me bli një kërë, edhe në këtë rasti thuk shtët, unë e financoj një kërë të tipit Peugeot. Dhe këtu, ajo mërë me një kërë shpekulimi ose në qitë pjesë. Po flasën këtë qëllim. Nuk specifikohet, jo vetëm shuma, po nuk specifikohet edhe loj. Nuk specifikohet loj, shikur në libresë, Librezë ki specifiku, por shaqon se policit kish nalë dhe, dhe të kish dhon librezën edhe tash po shkon Peugeot a mund me pas plot. Po në çoftë se është Peugeot, me ngjyrë, me tip, me numër të shasisë, kështu me radhë kjo është specifike dhe në këtë rast nuk mundesh me thonë që kjo Peugeot ka qenë tjetër. Pra edhe kur garantohet ose edhe kur të blehet, nëse nuk i pëlqen çu ky produkt, këto specifika ajo është kontratë është jo legjitime. Do thotë është kontratë jo e qartë. Ka dhe të të, kur përthonë spekulative, të më konë, për shembol, e përmen atash, nuk përdu me përmen një biznis që e bojnë kështët, në që ofse thë, qëj, me teknologji, po është një biznis që përmendimin tem që është spekulativ për shkak se nuk ka bazë me të cilin ti mund është me një e kligjerisht. Edhe njëzit bojnë pare, njërpa është kontrat spekulative për shkak se për diçka që nuk ka bazë që nuk thirët në diçka dhe nuk ka pështetje, atërre ajo është veç një, një, nëse më një me qytë, mënet me egzistua ose mënet mu njohë si, si si një farë loj i biznesi fantom, kështë dhe <gjohet> jo shumë egzistus. Ndërsa sa i përket kontratës e qartë, pra kërë bëhet një shetëblirja apo, apo partneritet, atërre duhet qin, me qenë të qartë cilat jënë përgjithësit e si cilë e spalë. Ato do të shumë edhe në shambull praktikë mirë, po të ashtë ta me tregu përshka këse principet, në bëjë qëto principet funksionan një institucion mikrofinanciarë islam. Edhe këtu është ash financimi bazuar në asete. Financimi bazuar në asete në në Edhe ajo shareholding ose ose dhe me thonë kompanit aksionare, po edhe në në kuptan bizneset, bizneset që e mirë në me trehti pra është asset based, ose është i bazuar në asete, pra në diçka që është konkrete, jo diçka, ose në shërbime konkrete, pa, të të kuptohem, dhe më thonë edhe në shërbime të këto, shërbime konkrete, për shembul, se flasim, shkurja numre, është shembul, dhe më është shërbim, po shërbim konkret, edhe dihet, që ka ka më bo, ku ka më shku, sa është pagesa, edhe, kur është afati, do të thotë kur kryhet edhe kur kur është afati që përfundon. Në këtë rast, në këtë rast për shembull do të morën një si shembull të, të të shërbimeve. Edhe kjo e fundit e cila i përfshin edhe me ndaj që i përfshin komplet, është aktivitet e pranuar a atikisht. Pra, dhe me thonë aktiviteti kur flas, i pranuar shëri atikisht, është që në qëftë të se për shembo një kompani e cila mjerë me prodhimin e venës, me alkohol për flasë, tashë A dinë se ka dhe vena pa alkohol, të është në marë në këpëmune me thonë prëdhimi i venës edhe i birë, se vena dhe bira po ka dhe zero, kështë që a herë dhe diska tjetër. Po, po flasë me ato me alkohol, më falë, ato me alkohol, atëre ti mund është me ju përmbajt komplet procedurave të shqit ose në këtë rast financimi të financimit të murabahës, po aktiviteti, e si aktivitet nuk është e reatikë. është të ndaluar shqit reatikështë ose më sflas tash për prostitucion ose kështu me radhë kështu me radhë, po janë disa aktivitete për të cilat nëse disa janë edhe me liç, ndalume po janë edhe disa aktivitete për të cilat në këtë rast në këtë rast janë aktivitete jo të pranuar në për shembull ndaj aktivitet jo i pranuar në është aktiviteti edhe aktiviteti i cili bëhet edhe është i dëmshëm për një vetë njerëzit ose për vetë shoqërinë. Pra, tash nuk me hinë po duam të hin specifika, nuk është veç alkooli se dikush tash këtu, okay, kjo është alkooli, shitja drogës, është ndalu me, është bigjozi, jo, jo. Ka shumë aktivitete për të cilat edhe nështë qoftë të se janë ato aktivitete dëmshme, përshësë një shërjetikisht nuk janë të, të pranushme. Edhe këtu thyrët në objektivat shërjetike, për të cilat është një tem tjetër që ta shme u, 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 u zjeru. Ta shë në këtë rast të është tekime edhe mikrofinancat islame, pra ose institucionet mikrofinanciare islame me çka mirën ose cili është aktiviteti kryesor i tyre gjatë lancimit në një produktit. Dhe në këtë rast është financimi që cekëm edhe ma herët është financimi i bazum në në asete, asetaj është ndarja përgjithsis. Në këtë rast është të kur është ndarja përgjithsis që e falem në pikën e ma me thamë ndarja rëzikut edhe ndarja fitimin. Për fitime dim që krejt pajtohen po përndarin e rëziku të nëjë njerëzit mundën me pas mos pajtime. Kër të lasin përndarin e përgjësis, pra është në qëftë të se kimi një partneritet pasiv ose aktiv, një partneritet të një kompanije. E spjegon që ka është pasiv dhe aktiv në gjatë produktit, kër i prezentojnë produktet, mirë po, në qëftë se ka partneritet. Në partneritet duhet me egzistu qartë, sa është investimi i dy palve, dhe në bas të asajnë nuk dhe të thëtë që edhe humbja dhe fitimi përcaktohet. Ti jemi qartë. Pra, mundët me investu një person, personi X, mundët me investu ma shumë se personi Y. Mi pos dhe thët që në këtë rast fitimi duhet mundohë në bas të kushtimisht në investimit. Pra, kjo këtë varet në bas të marveshtës që e kanë. E parë, dhe dyta është, jenë kontrata për të cilat dy partner, ose dy artak, e bojnë, e bojnë një partneritet në të cilën njëri investan dhe tjetër e ofron ekspertizën. Humbje është të dyve, mirë për të, të njënë është humbje financiare, të tjetër është humbje e kohës edhe kur gjema shumë. Përsa ta, e, dy kontratët e partneritetit për të cilat njëhen si produkte islame, janë shumë specifike edhe janë, nëse muj me qujtë shumë janë të mvarëna mbi karakterin e njerit edhe asaj besu për shkak se nëse se egzistujnë këtu dy elemente, a i loj partneritetit është i rezikshmeri shumë të nartë. Si do mos po flasë të partneritetit pasiv, ose ndryshë quhet edhe si mudarba, ba, po e, flasim pak më vonë në, në slajdit e më hershme. Dhe në këtë rast po flasim për zbutin e varfris edhe financimin pa kamat, është në këtë rast të, të, të dikush, ose të adhiju, në ashtë të dhe juvi, shkanë menë, që është të mund që më bëzbutja e e varfris, edhe në këtë ras pëthu financimi me paka matë, edhe institucioni gjeneron atje fitim. Ta nuk po flasë në ashta për institucionit shumë, institucionit mikrofinanciare bankare këtu, institucionit mikrofinanciare islami këtu, po në përbot, për shambod, shumis aty në punojnë me principin e belë më rabëha, do me thonë është me, me shqit ku aty është një kostë ose një përqindje fitimit, ka dhe këtu që punohet, mirë po, po flasë tash për institucion për të cilat e kryojnë që atë lojt fitimit, dhe tash e bën pytjen që shë e bën zbutin e varfris, përshka këse na supozo që në Kosovë kena pak për një standart pak matë mirë, se sa venet e tjera. Nuk është që po bëjnë e fa shpekulimi, po realisht Kosova gjindet në një nivel pak matë mirë, madje dje edhe, në, edhe, në, edhe në, nëse mu i me fojnë në, në rejonë, do shtë dikush nuk pajtohet, po për, për më u si mësë më u më pajtu, të me bo një analizë pak ma shumë e, e, ekonomike, dhe kështë që me ndoj që Kosova është me një nivel pa shumë atë mirë, ekonomik, edhe në raport me vendet e tjera e, islame, ma dje edhe në ato vendet të cilat na i njojmë si vendet të pasuna, pra është një shtres, mu për shkak që nuk eksistu një institucion më këfinanciare, islame. Ka shtres të cilat kanë vërfni skajshme në venet po flasë ku ka pasuri, ose venet të cilat ne i njohim si venet të botës islami, po që jenë pasëra. Pra, për shambull, që e mune me marë një shambull, tash, nëse, a, dhe me përmenë edhe <coughs> shtetin si shtet, apo? <coughs> po, <coughs> <dhe, coughs> në analizë referenës, po, nëse kësha përmenë një nëjë shtetë, të lejë më se përmenë. Po që, edhe në Arabinë Saudite, në Arabinë Sauditin, nëse shkon në pjesë të mrençme, ose ma të tela, por në qësë një njeri ka hecë pak ma shumë, jo vetë në meke dhe në Medine, edhe në Briat, por nëse shkon pak ma mrena, në pjesë të ma periferike, me të vërtit kime po njës që janë në varfni të skashme, edhe jetoj me një blektori shumë të vëbet. Nuk po flasë vishë për këto, që mune me marë Dubajnë, është konsiderot si një për qendrave, qendrave të trektise, kupedione, mi për në qëftë të se shkonë, se E si është me i prekë fshatënat të cilat janë nuk kanë shumë infrastrukturë dhe janë shumë alargë të qendrave. E, ndërsa në Kosovë, unë personalisht vetë, i kom hecë së sa fshatëna dhe ato që janë në bjeshtë matë mat natë të dëtët, edhe në fshatënat e rafshëta edhe nuk ka gati fshat që se kumë shkel vetë me konte mi, ja? Nuk përthëm që s'ka vërfni, nuk përthëm që s'ka familje për të cilat kanë nevoj për mi përkra, mirë po jo në qatë shkallën të cilin e ka i ka, kanë shtetit e tjera dhe po e flasë për ato që ka e kumpa jo me ledzim, jo me statistika zyrtare, po jo në të ufur me ato që ka e kumpa në teren vetë. Pra, më, u përmen që jem mbi 20 vjetë në përvojë, në atë 20 vjeqari në punës tem, unë e kom hec në përfshatnat e Kosovës edhe ato prej mas luftës e, e deri tash, edhe mu i me të regu edhe sa kanë ndryshu fshatë në atë prej, prej filimit të, të Kosovës 3 e, e të re e tutje. tje. Pra, Kosovë është një një gjendje shumë, shumë atë mirë. Shumë atë mirë, mu i me thonë, dikun gjardhej dhe 70% në për periuda është përmisu situata ekonomike në, në Kosovë. Normal, mos pajtimet e gjistojnë, po kjo është mendimi e më personal, nuk është që unë ta tashko me, me, me imponu. Shkotim është, Zbutja varfri një model i shkurt, një model i shkurt. Po, esh... Zbutja varfris, po, që për marë për shembo, rast konkret, për shembo, kemi pas familje për të cilat kam pas nevoj për një ljop. Mas luftës, as një ljop nuk e ka pas. Dhe na e kena financuat ljop. Na e këmi financu me kredit buta që quhet, kard e lëhasën, ose në këtë rast është kredi me cash, e cila i kam jaftu me bleni ljop, dhe e këna bo po me një maturitet, ose me një periud të rikëthimit, me të cilin na i ka mujt me kap. Do më thonë, ka mujt me, me e rikëthy. Ka pas aftësi financiare për rikëthim. Që ka nën aftësi financiare? Aftësi financiare ti në ashtë në qëftë të se a i ka mundësi me ushqy familin e vetë, edhe nuk i kryon problem kësti i kredis. E para, e dyta, roli jonë si institucion mikrofinanciarë në këtë rast, ka qenë në qëftë të se klientet kam pas vështërsin rikëthime na nuk i kemi zhobit me ekstra kamat ose me, me një ndërshkem financiar. Po i kemi, i toleru, ose i kemi ofru opcion tjetër, se ka raste e kur njeri me një lop nuk mund me arrit me, arrit, me, me bocat, nëse mu i me qytë biznisin familjar dhe vetë. Ja kemi financu dhe dy lop tjera, ose tri lop. Aj, atër ka zineru tyra, përshkë, se, se përveç e ka ushqy familjen me qumsht edhe me djath, aj ka qenë gjindje edhe me prodhu qumsht edhe djath. Për, tjetë, për të për të cilën ka mujt me shitën trek. Ta shtu une nuk mujt me më tregu sa, so, sa so litra mund me qitë një lopë, përse ku ta di une, par është një punë është që gjithë mm. ditë mund është me, me, me pasë qëmsht edhe me, me shitë. Ta shtu normal fatke shumica e fshatnave që i di, që kanë majtë lopë, së të skanë. Që është e mirë, në drejnisë, një kosë kompa, për shemë vëllisa, së ka që është një kafë shumë e mirë dhe shumë fisnike, edhe me tregu drejtën kështë të personalisht, ka i maku i mëllisit në më pëlqenë shumë, kështë që, që përdu me thonë kultivim i blektorisë dhe i bujësisë duhet mu përkra vajzimisht për shkak se, se fshatnat në qoftë të se kanë mundësin e plasimisë ati produktit tyne, ata nuk bëjnë dyndje në, në qytet. Dhe kur përthojmë të zbutja e varfnisë është mjërë indirekte, njerëzit të cilët kanë ardhur pifshat në në Prishtinë për shkak të rastit. Me automatizëm ai ka filluar me pas probleme financiare. Për shembull, se ai ka, ka e, synimi i ti tij ka qenë me kon Prishtinë. Po nuk ka llogaritë se çato shpenzime që i kanë Prishtinë nuk e ka pasë në shat. Po ne, rrymën ndryshe ka menaxhu, ujin e ka pasë ndryshe, për ka pasë me pagu. E kështu me radhë, e kështu me radhë. Pastaj, me parku një kjerën në shatë, të e ki o borin dhe u kri, këtë duhet me pagu u me muj, këtë adion. Por, shka është ma, ma, ma e, e, e keqja është që ajë nuk ka mujtë me zjetë me njëherë punë këtu. Me vetë faktin s'ka mujtë me zjetë ajë punë këtu, dhe ona i ka pasë vështërësi financiare. Dërsa, si kërë të kishë qëndru në shatë, atër a i kishë pasë lektorinë dhe bujësinë, kishë pasë mundësi me e zhvillu, të me thonë si aktiv edhe me kryu të të, të hyra. Tash këtë rast e fola, e zbuqen, e zbuqen e varfnis, këtu nuk kanë dujt të rrallë, në to është institucionet mikrofinanciare, këtu kanë dujt të rrallë edhe shteti. Tash kërë thot dikush qysh, ndërtimi i rrugës nuk është vish thjesht një udhësim, i thjesht me kjere. Infrastruktura e letën edhe një njerit, përshanë me pas qasje me qytetin, mrena orës edhe më këtim fshat mrena orës pra pa e dëmtu produktin për të cilin ka me e, e plasun qytet. Shemën qytet, po e zënë, nëse e ka si pik, synim shqitin në qytet. Dërsa kur qënë rrugë të ose infrastruktura e mirë, kërës është, rrugore aja mundet mi kryu probleme edhe në prishe të produkti dheri sa të vjen e, këtu. Për shemë vish një kolon, në qëftë të se nuk ka fris, mundet mi prish një bilmet të se që do si tjetë. Pra në qëftë të se analizun, duhet me analizu pak ma thell, qka në nënkuptan për shambur një infrastruktur për shtetit, ose një kredi e cila i jepët në fshat, plasot në fshat se aktivitetet kryesore në fillim të, të, të viteve të 2000-ta kanë qene për shatna, dhe kanë qene për shatna shumë thella. Masën e na jemi këthy, na kemi bo qatë sfit, edhe besani që e rikëthyst matë mirë jenë qëta njerës. Këto a thamë me, me përgjësit plotë. Rikëthyst matë mirë jenë njerëzit të cilët jenë të fshatna vetë thella edhe njerëzit të cilët nuk kanë shkollim jenë rikëfysh të matë mirë të kredive. Ata e njerës të ndershëm. Ndershëm. Po. Dhe të në anglisht njëhet, edhe në literatur njëhet, person who, who is willing to pay edhe unwilling to pay. Dhe me thonë, që dënë me pagu edhe që zdënë me pagu. Që dhe është person që zdënë me pagu. Ajë që ka mundë si financiare me ta pagu, për zdënë me ta të pagu. Tërësa të qënë të përmbarusi. Dhe ka njeri i cili dënë me pagu, po jenë dy opcione. Ka dënë me pagu edhe të mund të pagu, edhe dënë me pagu, po s'ka mundësi me pagu. E këtu është roli i institucioneve mikrofinanciare. Kur dënë me pagu edhe s'mun me pagu, ka problem financiar, atër e bot një analizë dytë të kë personi, ose të qaj ekonomi familjarë edhe për krahët, për krahët në herën e dytë ose tretë, teri saj rrimë më këmbët dhe me thonë saj përket saj përket uh, biznesit vetë. Në këtë rast, si shembul, uh, që mujë me folë vëqë për institucionën tonë, nuk mujë me folë për institucionën e tjera, me urdhën për në kësë qëndrore është thonë që duhet më pezullu rikëthimet edhe nuk duhet më bo kategorizimi i klientve gjatë periudës e Covidit. Dhe na i kemi bo qatë punë. Përveç që kemi bo qatë punë, na do me thonë, uh, klientat i kimi thirë edhe i kemi thonë që nuk kanë nevoj me pas këtë brengë sa për e përket krizës e cila ka qenë një epidemi edhe ka qenë krizë globali, nuk ka qenë këtë javish Kosova e përshime këtu. Pra të gjithë njerëzit të cilët kanë pas vështërsi në gjatë periudës e Covidit, ata kanë qenë lirum prej pagesës. Dhe nuk kemi bu kur gjë, që është këta extra charging, e, nuk kemi bu, na në i farë penaltije ose në i logaritje të kamatës e kështë më rrallë. Në këtë rast, ma shumë është lë, më dëmtu institucionit së sa vetë klienti. Mirë po, dëmë thonë që kjo është aja e, që thash ose e, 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 e përmeni ma vonë, që drejtsia sociale ose përkrahja përkrahja e shëqëris. Përkrahja e shëqëris buhët ju vetëm kur ka mundësi ose aftësi financiare, po edhe kur, kur ka vështërsi financiare. Edhe në këtë rast do me thonë në qëftë të një biznis pësën, atërë duhet të me zjetë alternativen dhe të si mundet me, me ndihmu prap një që një asë, asë ekonomie për me rihë më kam. E, pra, për që është kërë fola për punën e financimit pa kamat, nuk është me zdo kështë që duhet me kryu kamatës e kamatë ndëshkuse për një klienti cili nuk mundet me këthy për shkak se si institucionet edhe kërët institucionet financiare mujnë mja dal, edhe në qartë e se një klient nuk në vënan një këst, ose dy këst, ose tri këste. Pra nuk është shumë një shumë problematik financiare të një institucion, financiar, që fare do, islam apo jo islam, e, që klientit mja mundcu, ose mja shty, edhe kur ka vështërsi financiare, se mundet më konë vështërsia financiare dhe periodike. Për shemë, në këtë rast përzojmë, jënë disa biznesit të cilat verës nuk kanë punë, edhe dimrit. Mirë po, pjesë tjera kanë vazhdimisht punë. Edhe atër e, edhe formën e pagesës ja bënë në basë qësajna. Mirë po, ka raste, kur dikush e ka e ka planifiku që e, kulturat bujqësore kanë, kanë me pru një rendiment mirë, po ka ndodhë një që i forcë madhore, e ojë ka prishë ajo edhe ta shti qka me bo, ta shti duhet me, me ndërshku edhe me thonjë jo ki me këthi kredin, dhe po jo, duhet me përkra, prapë duhet me përkra, po duhet me përkra, duhet me gjithë formën në të cilin e përkra klientin edhe e rekthen, edhe kredin e me po edhe kredis tjetër i rinë rin gati. Pra do me thonë, qëlimi ose synimi vetë institucionëve mikrofinanciare është mukja. Dhe, mi, mi, mi umarë me njëzit të cilët mujnë me pasë, vështërsi përshkak se ata kur të zhvillohen, do të thotë zhvillohet edhe vetë një vend ose zhvillohet edhe vetë një shoqëni. Pra, unë, marë, unë nuk isha fol për për bankat konvencionale, do të secili e ka një praktik, një praktik të vetën në çfarë të se ka marrë e kredi, do një herë në banka konvencionale dhe din ë uh, çush është çush është trajtu, ose, me liç uh, parashihet uh, kontratat ndëshkuese. Kësi uh, kamatat ndëshkuese. Pra ka kamata ndërshkuse për, për klientët të cilët nuk i bujnë rikëthimet me ko mirë, po për bankat konvencionale nuk isha hi me dhonë koment, koment për shkak se uh, asë nuk jemi thirën për atë punë dhe jenë institucionë institucionë të cilat e kanë lojnë vetë të menazimit. Kështë që që ka mojën e me folë, është me folë për vetëm institucionë ku punoj, dhe formën si, si, si punojnë, po uh, folë a rolin e rëndësishëm që e kanë një institucionë mikrofinanciar në një vend. Pra, dhe me thonë, që kjo dhëtë me qenë si dhe edhe kjo është misioni institucionet mikrofinanciare dhe për që ato edhe janë kriju si institucione mikrofinanciare. Këtu në kjo në në vendet e zhvillume. Të në kryu në vendet ku kam pas probleme e, e, financiare e, populata. Mi për tashme nëse thu, a egzistojnë mikro, institucione mikrofinanciare dhe në Amerikë, si shtetë i zhvillume, atërë me thonë po, ka, Pra dhe në vendet e zhvillume, edhe në vendet e Evropës ta shkoj institucione mikrofinanciare. Mirë po, nuk jënë themelu atje. Pra, e, përshka këse, edhe në vendet e zhvillume, mundet me pas njerës të cilët ka nevoj për një kësiloj financimi. Dalimin e kamatës, unë e përmeni vetëm një pjesë surës bekare. E halohu e ka lejuar shilderi ndërsa ka ndaluar kamatën është një pjesë e ajetit koranorë në fillim edhe një pjesë ajetit që vazhdan. Po kjo është vishë një pjesë e mesme, ajetit 275 të surës Bekare, pra ku Allahu e ka, e ka leju shilderi në dhe ka ndalu kamatën. Në tash të shtronë pyjtja, që ka nënkuptan që kjo e ka, e ka leju shilderi në dhe ka ndalu kamatën. Kjo është një vishu me hollë dhe në produktin e murabas, mësë harani bëmani një pytje, kur vjen puna të kalkulimi i fitimit ose fitimi që shbohet. pse të ta spjegaj, po që të është ajo ndarja ose vje e hull, që një produkt mënët me qenë halal dhe më shëndru me kamat, ose më punu me kamat, ose një partneritet me qenë në aktivitet halal, po më, shendru, më, më kryu, ose më bo, më transformu, ose më, me, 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 si me thonë, me kadu në haram dhe islami e në kura janë marin e profitit dhe këndërshëtan marin e kamatës. Në slajdin tjetër e shohim që ka në kuptan. E ku marrë këtë pikë për shkak se është pikë shumë interesantë dhe shumë pikë e mirë. Në literatura në gjështë gjeni TVM, ose time value of money. Pra, vlera kuhore në, ose vlera në kuaj parasë. Që kjo është esenca ku e ndonë. Dhe do të marrë një shambull konkret, konkret në Kosovë. Sistemi konvencional të thëtë vlira në ku e parasë. I referu konceptit që paraja në dorë sëtë vlinë më shumë se paraja pë, pë, më shumë se shuma e barabartë e saj në të ardhën. Pra një euro sëtë është më e vlefshme ose më shumë ka vlirë se sa një euro pas dhe të vjetëve. Kjo është do me thonë koncepti i vlerës në kohët paras, si pas sistemit konvencional. Ndërsa tek nga perspektiva islame, një nga kushtet të shëriatit të shkëmbimit të parave, është që sendet duhet të shkëmbejnë në mas të barabartë. Kjo është një hadith, unë e ko këmë cekë, po është hadith, e, ku është edhe është tekstualisht të shkëmbe, ku ari me ari ndalojt, po mënyrë e kojvalentë, të me dhëtë barabartë, në ngramash, në cilësi, në të gjitha specifikat duhet me qeni barabartë. Dhe në këtë rast për shambo dhe marë, një aktivitet, blirja edukatit ose arit nuk është një ndalumë. ndryshime ose me qujtën gratë e kanë, kështu si si shperihi shkojnë i ndrojnë unazat e me arit, shkojnë të argjentore i thëtë që përta e për ama një unaz tjetër, se po du me ndryshu. Gëtë rast, kjo transakcion, ose kjo shkëmbim nuk lejohet. Përshka këse bjenë ndesh me me hadithin që është e, e, e përcaktu me tekstualisht. Qëka duhet me bo? Këto për të regoj për shkak se i më ka duhet mu më vetë me shosin të temë, dhe e kemë ndru një unos dukatit, ose tarit, edhe thash jo, ati artarit, i thash jo, trekom sa so për vlerësën këtë unos. Edhe më thash që me thonë, një euro. Thash a për blinë, edhe blitin 100 euro. Thash une, thash mu i me shku me blitit rëkon. Tha në regull është. E atër i thashtë po, ok, tash tashmon është me blej. Për arsysi se mes arit dhe arit, në këtë ras, kur bëhet ndryshimi që nuk e kanë të njëtin, ose nuk jenë ekovalent, nuk jenë të barabart, duhet me ndërmjecu parja. Problet, shqitet, jo me kusht. Atër nëse bëhet me kusht, janë dy kontrata në këtë rast, ose dy marveshje. Pra duhet më konë me një marveshje, një marveshje. Pra, unë ta blej, ose ta shes, pa kurzim pa ato me më thonë merma unazën ose e, e, për të ablej unazën. Pra në këtë format, bot, edhe artari më tha, une nuk po më përqenë kje që ka përthu, sa dhe një pak fetar, tha po du me pyt një hoqë, ta shko okay. Mas një vjetë e kumë takua të argjimtarin, ta mire kështë pos. tha ta kumë pyt, ta ka kalzu, që shbo, ta shumë në është dhe që thash, ti po e bën një aktivitet halal, pë shëndrën në të paliume. Kjo kështë aja aktiviteti përshka këtë një pike ose një hapi e ka për cenë. O është aktivitet halal, lejot në me umarë me, me ari, më shqit, më ble. Mirë për në qëftë se e, e ka për cenë qitë specifik, qatë qat pasuri, së po thëmë që e bon krejtë haram, po e e përlinë me qatë lojtë të haramit. Pra, qaj transakcion nuk është i lejumë. Ose përshamë të arkëtras të agjent me agjent, urma me hurme, pra këtu janë të caktume ose të specifikume tekstualisht. Edhe këtu nuk ka me qujta ka konsensusa, s'ka konsensusa, është izmaj, është këtu, dëmë thonë është e preme që kjo hadith është i vërtit edhe në këtë rast, dëmë thonë, këtu produkte që i ka përmenë Muhammed e Sramë direkt, janë që duhet mu bo vetëm në këtë, në këtë formë, qësh a i ka përësit. Edhe në konkluzion, po flasë si që e vlera në kohë e paras, është që fitimi kryuar nga huazimi paras, pra në qëftë të se meni kredin në fond parës, nuk lejot sepse kamata i ashtë të një vlerë të parat saktuar e bazuar në kohë, Që ka në në kuptan? Këtë rast të kini pa për shembul në, në kone e fundit kanë dryshu kanë dryshu normat e kamatës. Njëzit të cilit kanë qenë aktiv në përbot, jënë aktiv në përbanka, tashti me, me, me krizën në Ukrajin, kanë ndryshu edhe trektia, kanë ndryshu të gjitha, dhe me edhe, edhe shërbimet edhe transportet kështu me radhë, pra është një pëndijet një farë krizë ekonomike globale, atër edhe bankat e ndryshuin, e ndryshuin normën e kamatës. Shka në kuptën, qështë e ndryshuin këtë normën e kamatës? Dukë u bazun që të atë, vlerën në kohë të paras, e kanë në një nenë në të cilën thuhet, në qëftë të se. Pra, ka probleme financiare, kështu më radhë, kështu më radhë. Ka të drejtë banka me ndryshu kursin ose normen e interesit. Cëllat janë ato standardet që e përcaktojnë për me ndryshu norma e interesit, është euribori edhe është libori. Libori është, do me thon, interesi që përcaktuhet prej bankave në Londër, këtë rast, do të atë është norme interesit të cilat bankat në Evropë, për shembol, në qëftët se e, Libori Livrit, ose do me thonë ndryshën, edhe nësës në ndryshën Euribori, edhe pse ndryshën, po edhe pse nuk ndryshën, ata mundin me marë parasysh, përshka këse ata thyrën që të dy standardet, të dhënë në qëftë se norma interesit në Libor edhe e Uribor ndryshën, atër dhe ata i ndryshojnë normat e interesit. Në këtë rast, me sinë fer, nuk është në qëftë se hypin edhe këta i ngrisim normat e interesit, po edhe nëse bjen këtë rast regulohet sistemi, sistemi financiar në bot, atër dhe ato binë atë norma, atër dhe jenë të detyrujnë edhe ata me, me ullë këto normat të interesit. Mirë po, për ato kërë folim për qartësin e kontratës, sëse kontratës që duhet me pas të specifikume, tash këtë rast që këtu është ajo ana nëse mui me qujten me o, dy... Nësikurin. Po, me dy ansore, ose dy kuptime. Përshka këse klienti normal nuk mundet me dit, nuk mundet me dit këtë kët, qështjen kët, e kur mui me dujt normat të interesit, që duhet me përsjet për me këshyra kanë duhet norme të interesit e kështu më rakë, kështu më rakë. Ndërsa, të bankimi islam është kështu, në qëftë të se një malë e shetë nuk ka marveshje tjetër, edhe në qëftë të se ka inflacion, nëse kujtohet viteve të në dheta, në ashtë e një konë matrivish, viteve të në ka pas një farë inflacioni edhe të nëjë pagat e njëzë një konë sa për një burek. Edhe në këtë rast po flasë, në qëftë të se kishit një kerë, para dhe vjetëve, 10.000 euro edhe mas 10 vjetët në qoftë ato 10.000 euro bojën sa so me blini sa kësë, nuk i të drejtë me ndryshu. Për ndryshe ajo, futët në riba. Epse kretë komplet aktiviteti ka qenë halal në qoftë të se ndryshu o qimimi gjatë pagesës, ose pa, ndry, pa, pa u përfundu maturiteti i rikëthimit kredis, kjo shëndrojët në riba, ose ka dënë në riba, në kamatë. Për atë, banka që i ka normat e fitimit, ndërshëta pak matë naja, se sa vetë bankat konvencionale, mirë po, ata e parashojnë dhe redikon sa mundet me egzistu që e rezikshmeria e devalimit të të valutës ku e marrin. Për shembol, mësë harani, ka shumë bankat të cilat marrin kredi e kanë valutë komtare, në këtë rast në, në, në këshinë, në Balkan, Kosova ka pështu se ka eurën. Pra, eurë e është e pështetun Thë, në Evropë. Por dinar të shkëtras, dinartë e Serbisë, dinartë e Macedonisë, leko i Shqipnisë, marka e Bosnës, ato banka, shumisa bankave, marin kredi, mirë po kur marin kredi për bankave evropiane, marin në fond të të eurës, ose du të thonë me vlerë të euros. Dhe përse ato të, të, të na e kanë ata rezikshmërin kër e plasojnë kredin, duhet me logaritë sa ka marë kredin e, për për euro, sa duhet mja këthy normën e interesit të sëj bankës në Evropë, edhe për që ta, në kur vjen të vlira e e paras të vendit tyne, ata i bojë normat halë më atëmajë. Ku përdu me dalë është që normat e interesit në këtu vene që i përmena jenë më atëmajë se në Kosovë? Ose dhe në Turqinë për Po në Turqi, kretu këto venet të cilat marin kredi prej Evropës, prej bankave të Evropës, ose ma gjanë, nëse marin në vler të eurës ose të dolarit, atër atër të dytyru me këthy qatë kredi në qatë valutë, ju në valutë atjera. Dërsa në qëftë të se ata e lëshojnë kredi në valutën e vetë, valuta e këtyne veneve që i përmena nuk është stabil, nuk është sikur qështë është eurë. Pra eurë e dolarë janë valutat të dëshmumin, dërsa këto valutat tjera janë pas pare asë nuk janë konvertibile, më mëra dhe më mëra. Nuk përdu me i shajt, po e tregoj një realitet, do më thënë Evropia, të, të, të kësi. Pra, si valutë konvertibile është nuk është më e forta, po është ma konvertibile është dolari. Qëka në nënkuptën? Nënkuptën në që atë pare mund është me ndru ku dëmë botë. Shëmë odna është të në shëtanë, venet Aziz, me fojnë, me thonë euro, nështë të setin që ka është. Po si thë dolarë, thëtë po. Dhe është konvertibilje. Pra për që ta është që e, fitimi që bohet nga aktivitetet të lerohet, sepse investitorit të të atë nga vlera e mbrenqme aktivitetetve. Pra fitimin këtë rast e, të këshit blerja vjen, vjen pre aktivitetit të cilin e ka bohë. Për shembo shpenzime që i bën, stafin që e pagunë, e kështë mëralë, e kështë mëralë. Mirë, por në qëftës e një institucion i ka dy produkte, e ka produktin e shqitblerjes, ose fitimit, edhe produktin e dhanjës e kredis, e, cash, në qëftë të se ajo bank, është rentabile dhe është likvide, nuk e ka të leju me marë shpenzimin administrativ për parët të cilat i lëshonë si cash, kartë hasen. Për arsye se kartë ose ato shpenzime që mirë në ose ato mjetët që mirë në të mbëllimit të shpenzime administrative, duhet me ajo a institucion duhet me performuar me, me, me minus për me pas të drejtën me i marë shpenzimit administrative. Në të kundër të, nëse performon me plus, nuk ka të drejtë me marë prej kartasenit ose në këtë rast kredist but, me marë një shpenzim administrativ. Pavarësisht që ka shpenzime në letër, në vizit klientit e kështu më rratë, kështu më rratë. Përshka këse ajo e mbën bulimin me shqibjerin ose në këtë rast me produktin më rratë, përha që është. Uh, Tarë këtu janë në nevojat financiare të njeri jutë, pra ju nëse keni njësë një biznesë, nëse keni doshë me bërë një biznes, gjithmonë e keni pas një problem, edhe a herështë problem financiar. Pra kur ka njeri problem financiar, mund të me pas idejnë briljante, por kur s'i ki paret, pra e idej mund të me qenë visiandër, ose me të diçka si një, një dëshirë për të armën. Dhe në këtë rast, nevojat financiare të njeri jutë, është pra pëllëcimi, nevojat kapitalit, në të cilin e ka personi, kapitalin vetanak, edhe është kapitalit tjera, këtë rast. Dënë personi me, me investu në një ato darje, e ka një macin të, të darjes veturës, po nuk i ka shampuanet edhe ku ta dihën e ta shka vynë për këtë preparateve. I drejtohet një institucionit i cili ka kapitalin të cilin mundet mja mbulu. Dhe në këtë rast mundet me qenë mënë individ edhe mundet me qenë rastin tonë konkret një institucion mikrofinanciar. Pra ljup kredi për me bo bashkimin e mjetëve financiare dhe qemi mujt me e, zhvillu një aktivitet, aktivitet dvetin biznesor. Tash, është kapitalet e tjera, ose kapitalet që vinë për institucionet mikrofinanciare, është financimi i kapitalit, ose ekuitetit, edhe financimi i burqit. Tash, financimi i ekuitetit, këtë rast është jashtë njëhet si shareholding, ose është blenë aksione, se funksionojnë përmes aksioneve. Edhe është përmes mes shqit bleris. Funksionojnë për mes shqit bleris, dhe më dhënë bledhës e shqitjës e aseteve. Nëse kërë vjen të fjala e financimi, ose është fjala të financimi i bosit, pra financimi i bosit nuk mundet më bohë në formën e fitimit e kutadione. Pra financimi i bosit bohët në formën në këtë rast me kesh. Pra për një paralele. Jënë dy kompani, njëna është të dosh me falimentu, po edhe tjetra për do me falimentu. Po njëna nuk po të rëzot, tjetra po thëtë akom aksionar. Të dyjët e kanë biznesin e mirë, edhe kanë mundësi për më zhvillu. Biznesin mirë, po ato se kanë menagju mirë, e, e, nuk i kanë menagju mirë financat. Firma X është interesume me shqit aksionet. Në këtë rast, institucionemi këfinanciar blenë aksionet, e këti institucioni, ose firmes X, dhe vazhdojnë biznisin me ta. Dhe firma Y, po dojnë me marë vetëm kredi. Po ne kredi për me për me e da borqin që e ka, ose obligimet që i ka, e, a fatë shkurët, ose a fatë mesme, pa varë se shfarë i ka, dhe me vazhdu se ka e shenë një dritë mas 3 mujve. Atër këtë rast, institucioni nuk ka të dritë me i dhonë kredi në, të, në aspektin, nëse muaj me fol, uh, me kryu të hyra në përkrahit të kësaj të këti entiteti i pësidan. Ta është të shtruat pytja pëse që shka dhe tek, na mune me e diskutu, është një tem pak ma e koklavitun, por uh, në këtë rast jepët një kredi për me e përkra si kompani për me u ma të tje. Edhe jepët në fund të keshit. Pra e për që këtë rast të rast jonë, ka të thasen. Nuk unë është mi një kredi dhe me thonë po edhe një pjesë të fitimit të kemë adhon. Këtu. Që në përrezikaj. Jo, kjo jepë të më thonë për me shtyma për para. Ndërsa këtë kompanin tjetër, jepë linë nga aksionet dhe ti vazhdan. Vazhdan, jepë linë edhe ti e u dheqë firmen. pra pëse se nuk është ma i interesu me vazhdu si firmë, si firmë e cila peshe që është u falimentu. Por ti me si, si institucion, nëse si bank, këtëra se banka dhe bojnë më shumë këta, e shojnë mundësin edhe vazhdojnë vazhdojnë në, në blerin e aksioneve dhe në këtë rast funksionon me... Po, kjo këtë e të varsisht në bas të kontratës, që është përcaktuat kontratë, kontrata përcaktuat në bas maturitetit. Ta për shembol, në këtë rast për shembol, institucionëve këtë financiarë nëse duen me ndihmu që atë personë, nëse që atë kompani, entitet, i cili e, ka probleme financiare, atëherë nuk është fermi a dhonë tashtë një, një këst në të cilin të jo që kemi ndihmu, po të kemi ngulfat halë më shumë. Me një... Nuk ka fitim. Jo, fitimi është në këtë rast... Po, në këtë rast është, Apo shërbim që pa bunë? thash shërbim pagun vetëm në qëftë se banka ose entiteti financiar nuk performon me plus. Momenti kur performon me plus, a institucion nuk ka të drejt me marë. Shërbim financiar. Përshkak se atëra ajo kalën në riba. Përshkak se nuk ka aktivitet, këtë rast ka shpenzim, për nuk ka aktivitet. Pro që ka shpenzim? Shpenzim e që letra, vizita klientit të një analizë, në të këshitblirja ose të partnerit i ka aktivitet, aty të është institucion financiar. Për përshemë, përshitblirja du të me shku mu taku me furnitorin, me bu marveshe me furnitorin, me pagu furnitorin, ma sanej me bu në shkrimin e kontratës me, me klientin, me marë klientin, dhe me thënë, këtë uh, asetin nëse qëka të qëtë jetë, pas me shku vizitën me bë, a ka marë atë aset, për me vërtetu që nuk ka shpekulim financiar, se këtu të nëjë kemi më ullë edhe kemi më folë për punën e shpekulimeve, që mund me ndodhë të produktet halal, po mund me ndodhë të këtë njëzit. me thonë, flasë për anën praktike, ju kësha lu që mësë me më zemë harru, me thonë i harrove se më the, në the që du me bëjë qatë pytje, edhe përni një edhe unë e tregoj ku problemi, ose që shikimi zedhë ato probleme, ose është përshamë me njëra financimit të institucionëve mikrofinanciarës mikro, mikrofinancave. Pra kjo buhet për shemë me partneritet, dhe partneriteti pasiv quhet mudaraba. Mudaraba është partneritet pasiv këtë rast është e, personi i cili ka mjetet, financan dhe tjetëri e ka ekspertizën. Edhe ata bëjnë një partneritet. Edhe vazhdojnë. Dërsa të këtë mushara ka, ose është aktive, është, e, është partneritet ku të dytë investojnë asete, pavarësisht mjetet apo dykush ka maqina tjetëri ka e, e, pare, por dhe me thonë e bojnë bashkimin e tyne edhe thash, sa e përket humbjes, humbja të ata është në bosta sa e qka kanë investu, ndërsa fitimi është në bosta sa e qka që shmiren vesh. Dhe jo do mësë dëshmërisht sa so financojnë marrin edhe fitim. Kjo në varët krejt për i marveshës. Dhe marveshëja mundët mundë ndryshu në ndërkohë nëse jë në pajtim dy partë. Në që si një palë nuk është në pajtim, atërë nuk lehët me më e marveshja. Pra, për po flasë gjithmonë në aspektin shëriatik, në këtë të forim në basë. Kjetër është, do me thonë, bjënë të trektisë, është mëraba, shqidirja, mësava ma isti, istisna selanë, edhe është e qiras ose lizingut, në këtë rast është i gjara, edhe dim një shingë mushara ka, uh, që kjo si produkt, o, oh, më falë, se në no, ala, kjo si produkt është mundësi jarëzakonisht e mirë, uh, dim një shingë mushara ka, për shkak se ajo bëhet, është një farën loj lizingu që bëhet, edhe masanej, uh, si me thonë, bojnë si një loj partneriteti, uh, mes entitetit që e ja jep për leasing një, një për shambull, ja e jep banesën për qira, aty e merë një qira prej klientit edhe ja, ja, ja mundë cën një, një shumë të pare vaj me shti akcion, deri së të blinë fund. Aty, fund e përfundën me, me blirje. Përshambull, në këtë rast po flasim për njerëzit të cilët kanë nevoj me blinë një banesë. Kjo është një mundësi jashtë zakonisht e madhe, edhe kjo mundë të marrit, për shemë, po dhe në pe, e, tre vetat të cilë t'i kam, për shemë, ka 20.000 euro, e blin një banis, edhe banis kushtën 0.000 euro, atë banis 0.000 euro, e a shqisë një personit, për i të cilët e marrin një piesë qira, edhe një piesë e ja, ja marrin si aksion. Dhe në këtë rrasë, gjithmon që e përqindja sa so, so personi x investan, a i bëhet aksionari që aty të hyrave të cilat i kanë dhonë, po në të hyrave ose në këtë të fitimit që e kanë tre personat të cilët ja kanë shumë me qira e, objektin. Po nëse e vynë në herë kështët ma, ma detalisht, të nëhe mune me folë që është kjo, që ose që funksionan, po është jash zakonisht e mirë dhe është jash zakonisht ja e avleton njerëzve të cilët martohën edhe ka nevoj për, për banes, jash zakonisht është për ata njerëz të cilët dojnë me, me ardhën në Prishtin, jënë privene tjera dhe kanë punë të për me e realizu këtë farë formatit të, të, të leasingut. Këtë rast... Leasingut ras, e, e makinat që ish bohet apo që ish është? E tash është, tash, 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 tash leasingu që bohet është e në formë kreditore. E, e që njerëzit thon, po thonë po ai kom dëgju disa na pe vlim si leasing mirë po e, e thashë një leasingu nën në kupton këtë rast çatu dy leasing që përmena Këtë rast përmena... Po, po, s'ka, jesu, absolutisht. Dhe i zingun edhe, ose këtë rast, i gjarën edhe kjo. Dalimi me së një është se kjo aset është i entitetit financiar dhe ajë ty talen vish me qira me shqizu. Edhe ti nuk e blinë atë aset. Dhe se në nënën tjetër këtu e merë me qira, me qira edhe një pjesë e pagunë si akcion, po në fund t'i i bosh si klient. Ta shtin këtë rast, nëse flasim për, për leasingu në sot të na, shohët si linë kreditore. Nuk shohët si leasing, leasing, leasing klasik. Në këtë rast, po thëmë si leasing, në të cilin për shambull, a e ta jep e pagun qitë format. Por të aman si kredil shohët. Ta shtin këtë rast, me thonë, a është halal, a së është halal, të na e është qërtje po. Po, jo, ja, e, dalimi, no. do me thonë, është kjo si asitin e mojnë. Shën këtë rast ju shkani e kini po, do një me marrë me, me punu, me uthtu me kërë, dikun, që ka bëni? Bëni për shambull e meni rent, edhe shkani vazhdojnë, vazhdojnë, po me një i krynë aktivitetit që a kimi i krynë, a shkani dhe i të akuta edhe këthe, mirë po do me thonë që a është lizing të aman. Po është lizing për të cilën ti nuk, nuk përfundon me blirje të ati automjeti. Mikrofinansat Kosovë, kërësisht i kanë dy produkte, janë dy, tri entitetet. Në tri institucione mikrofinanciare kë është starti, është pro në fajnanci, edhe është tim investi. Kërkoj falje si tim investi është para, para pro në Këto dy entitete, të më tonë, tim investi dhe pro në fajnanci institucione jo bankare. Tërsa starti është institucione me Pra ato e kanë një aktivitet pak kanë mundësi me bo një aktivitet pak matë madhë se sa na. Kartë hasen është, dhe më thonë, kredit që jepen me pare në cash, ose në të gatshme, kredit buta kërësisht, Edhe Muraba është e shqibderes. Ka ndodhë që që të kartë asinë, ne kemi lëshu në njëherë, ku e një, një eri ka orë përshamë në një rast të e marim, një rast të një hojë, së Allah <laughs> e ndëroftë, dhe po dhatë, ta ka me vli një shqibdere, kish me bu me një hojës tjetër. Edhe dhe armen dhe i marë, thabë me bu që ta Muraba me marë një kerë. Okej. Okay. Edhe ta shë aplika, aplika i të nesër me erë, kur përbim me kerë. Ta shë hojë që, që kjo kjerë, Tha, mora, unë e bona me hoqin. Unë nuk pi përmeni, përshka kësi i respektojtë, dy hoqë zëllartë edhe i dukshtë që së përdu me, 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 me cilë, po, si e rastër si për tjetë. A i tha, po ne që e mora kjerën, po thash nuk lehot me hoqin. Po që shbe nuk lehot, nuk lehot, thash se, po, që ta financu një diqka që e ki. A i hadith e pegamete dhe sëlam është, më se shqit një ato që se posedoni. Pra shqit e buj njerëzit të, të shpijave, ose të banesave sëtë në qëftë të se nuk e kanë lejen e ki e prej komunës, nuk e kanë planin konkret për ndërtim, nuk e kanë aftësin financiare për me ndërtu ato, nuk lejohet me shqit. E ka ndodha si rastit, na e dim ato problemet që i kanë pas njerëzit të zilë t'ju ka shqit banese, na i nuk e kanë pas as lejen prej komunës, a e këshu me ra dhe këshu me ra, edhe njerëzit kanë me të nëksi, unë e di rastit, me rastit do me dhe e di në të gorenja, në katër shpje e në shqit edhe ajo hajlë lejen ka, se ka mar as lejen. Dërsa këtë rast, të më thamë, qka këtë ndodhi? E anullumat kontrat, edhe vazhdun kontratën me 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 cash, të më thonë, një dhamë një kredi cash për me këthy si borqë, kur gjithë jetë. Të më thonë, në qatë format e e, e krym. Financimi për në Shqiblerës së, së Mëraba, kjo është vetëm një, një përkufizim, do me thënë qëka është Mëraba, ha, është shqitja madhët me blerës me një nëndë fitimit të paracaktuar, edhe normal që ajo është klienti para se me me ble, vjen klienti, ja ofran fitimin edhe në fond, nëse pajtohet, pajton dy palt, vazhdo, nëse jo, atëre, eset të qitë, do me thonë, nuk, nuk realizot kontrata. Elementit e dhe thilbi kontratës e murabas, me sa e pashën e këtu kemi jurista, kështë që <gjurista> jurista është dhe që du të nësmi me të bërqë, këtë janë disa pre elementeve, nuk po thonë që janë krejtë, se ka kontrata dhe se cila kontrate ka dhe pjesë tjera, Mirë po është që qmimi kostës duhet i njotur për të gjitha palit kër buhet kontrata, gjitha kostës shtesë si, si sigurimi duhet të zbuluat, në qëftës se ka sigurim këtë rast dy, dy garantusa, apo ka në jaset me lonë, si garancion e kështu me ropë, për ndryshë në qëftës se nuk përshirët në kontrat, këtë rast, nuk i të drejtë edhe me lypë në qëftës se e qënë në procedura përmbarimore. Marjë i fitimi duhet më zbulu, jo me thonë njëherë tash e 3.000 euro, të në ju kanë do, në ashtë ta kur keni bosh i bleri, ta jo së këmë thonë 3.000 për 3.100, përse ata duhet më shkrujt, edhe është me dy garantus, do me thonë duhet me egzistu dy dëshmitarën në këtë rast, kur bëhet kontrata në sëshitja është me pakjes të shtyra, fati duhet të dihet, edhe madrana duhet të jenë në posedim të shicit, ose shicit në ka posedim konstruktiv të madrave. Këtë rast, po flasë edhe shtetet, në qëftës i naftën, në tas mund me marë me blinë naftën të në me Ka shtetet të cilat e blinë naftën edhe nuk e marën absolutisht në shtetin e vetë, po e vazhdojmë vështë të shteti me të cilin kanë marveshje. Pra, jo do mësë dëshmërisht, mali duhet gjithqysh me ardhe dhe me nejtë me flejtë të vetë institucionës e të vetë vet banka. Pra, mundet të konën edhe si në këtë rast në dërmjecus, po duhet me egzistu një marveshje. Kjo është formati, komplet qysh e bohët, klienti pra vjen të starti, aplikanë, po s'pari shkon e viziton furnizusin, furnizusi jajep specifikat, të gjitha specifikat, pas taj klienti shkon me profatur në këtë rast, se fatura është një obligim të nëj financiar, të cilin e ka firma ndaj edhe ATK-s, zakonisht e ofrojnë si profatur, që i bjen këtë rast ofert, po është me specifik të madit, edhe në këtë rast furnizusi jep klientit profaturën, startin bësë profaturës edhe kapacitet financiar që i e aprovanë, dhe pastaj e informon klientin për shumën dhe me të gjithë ato elementet që i përmenë më heret. Sa ka me pagu, cila është maturitit e rikëthimit e kështu me radhë, dhe në këtë rast në qëftë se klienti pranon, ose në këtë rast ashtë nejë, se e shkova shumë shkurt i grava, se starti e porosit asetin, për shemë, më falë, nëse e bën, është në ujdi, ose pranon klienti dhe të po, po du me blikë, starti shkon edhe porosit e funizu madhin. Këtu mund me ndodhë një problem edhe furnizusi i ashet të starti produktin. Pra, starti e blenë dhe e shetë funizusit të starti. Këtë rast, këtu klienti i thot starti s'po përdu me marë. Këtë rast, shka u mërmendja, duhet me ashtë starti apo së duhet me ashtë, ose instituti, institucionin, falë. Nuk do atë obligim a i me marë. Nuk do, se ka obligim. Obligim, ose klienti mbetet në obligim në momentin kërë e shkun kontratën këto juristat të dinin dhe ma mirë. Pra në qëftë se në kontrata, atëre hinë në obligim ndaj ati institucionit. Nëse nuk në kontrata, ti nuk i kur obligimin në institucionit. Pra në këtë rast, këtu starti e merë komplet rezikon. Për që ta në jemi për nërtë e asetit. Edhe nëse pytë nja në kanë dodhë, po në kanë dodhë. I kemi zhjith problemet, jo shpesh, po kanë dodhë. Kanë dodhë e rasti kërkar njëri provo si provokus si provo ka, s'pëtu me marë regull është. Ka jo po këthina se e kom vetë një hoqë, vishë më ka thonë, thuj, a bën, a bënë mësë me marë dhe nëse thujnë ata jo, atëre, atin, regull është, atin. Po nej, e ka bënë po i test edhe tona na e murë. Po, po, jo, jo, e, në nuk i kishim atë problem, po, po ne visha i doshti mu vërte tu, i është një gjallë, pak ma, ma i freskë, që si petarë dhe, që Pra, në këtë rast që kjo, shqitet dhe kur i shitet lidhet kontrata lidhet kontratët dhe me thënë me këtë rast startin. Sektor që i kanë dimu Kosova është nbi 34 milion, deri me tani i ka dimu, pro kjo është zbutje, definitivisht është zbutje e vartënisë, ose ndikim, ndikim që atë zbutje në vartënisë e normal, që ka dhe entitetit tjera për të cilat kanë kontribu në këto, po unë jëmë të ufot vetëm për institucionin ton, pra me financu në këtë Kosovë, në vlerën dikombi 34 milion në këto sektor, është do me thonë me të vërtit një impakt një impact që e kemi pas, përshka kësa ty ka dhe vështërsi edhe, edhe sfidat ndryshme. Kontributin e ekonomi është, do me thonë, kemi ndiku të kë njëzit të cizit kam pas të ardhurat të ulta, kemi bo zbutin e papunësis, këtë rast ka institucionet mikrofinanciare bojnë zbutin e papunësis, se thash i targetojnë klientët të cilët nuk i targetojnë institucionet financiare të matë që ata është roli i institucionën mikro Kemi bo biznesit të rejën. Në këto biznesit të rejën, në disa institucione, biznesit të cilat ju sëtë i njeni si milion e që na i kemi përkam fëllën bizneset të tëjën. Pra, mos të i përmeni si firma, po on i kam. Si firma, mu i mi përmeni, ashtë ta ju metë atyne hatëri. Për po, aty në kompani, aty në kompani tash tashtë milion shë, e para dhe dy është ashtë që mund me, me thonë, jo, nuk është ashtë të. Po tash nuk e di, Po na mune me, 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 me vërtetua ato, përshka këse na edhim kër e kemi financu edhe kër e kanë hapë biznisit. Modeli mirë dhe inspirus, vishme që? Por më kun, modeli mirë dhe inspirus është mirë edhe është interesant na jemi të ebun një far aktiviteti tashë të tje, që mi bashku të hyra të njerëzve edhe me bo biznisit të ndryshme të cilat janë profitabile. Po ajo mune me fojnë masa nej të pi kafe dhe me kështë sure, qëfar e cilat që na të mundëcit. Edhe kjo është se une me kam qitë behane, jam të ufot shumë, gati një orë u bo, dhe e funitorve me klient për mes financimit të murabëhës. Pra, dhe e funizusit me klientin, është shumë më rëndësi se në këtë rast financimi me murabëha është që e, klienti në qëftë se dënë me bësh shpekulim. Këtë rast ka raste, në Kosovë që e ka ndodhë njeri ka ardhë, ka apliku për kredi edhe ka hargju në komor. Në këtë rast për shambull, ka raste për të cilët familja ka pësu për ta, për i, i tyne. Dhe kjo, kjo produkt, mura ba, e mbron, përshka këse, Institucioni shkon e kontakton uh, uh, furnizusin, edhe furnizusi është i obligu me të regu a ka dhënë, apo si ka dhënë, Malë. Momentin që mund me ndodhë, klienti ka thonë që po shkoj me blikë kërin, të x kompania dhe nuk e ka bli kontrata në byllet. Dhe e kategorizot në kësi kategori e keqe edhe qitet në procedura përmbarimore. Për asy se është, në më thonë, ajo përmënej mashtrim, ka bo në gjatë lidhës e kontratës. Pra është aktivitet haval komplet, i rëpa e në të paliumën. Edhe ligjërisht edhe mas neve. Edhe kjo është pika ma kërësore. fra ju falim dirit për ndëzim.